Viste que nem ordem dele é uma barbaixa de exercício. Mas se a menina passa um paragrafo e terá de estar a regular a segunda, propositos são uns, a primeira tem boa atma. Josh Moy? Passa noite, é? Passa noite. Aí é, aí é um tiro para o momento, passa noite. Nunca pensou se um Donny Ben democrático mundet me ndonë një abuzim i tijë, qëfar ndurë në Kosu opozita me dhënu pozite. Po, sincerisht, kjo është dhunë dhe të të rëmërtim nuk mund të ketë. Dhe është edhe pa prënushme, nuk u dhënë ma, nuk u dhënë ma të ndonë. Ne duhet të, të kemi një gjotë qarë që ne emën të ne. Tolerancët që përdojnë, mirë kuptimi, ne po i rrezikojmë deputet tonë. Emërtimi demokraci është i gjë, por demokracia nuk lejon anarki. Askush në demokraci që nuk e respekton dhe nuk e zbaton ligjin, nuk duhet metet i përndëshku.